Excellency Mr. Presidenti Nishani, President of the Republic of Albania, Honorable Minister of Foreign Affairs, Ministers, Members of Parliament, distinguished participants, ladies and gentlemen, dear colleagues. It is with great pleasure and honor that once again, at the beginning of the new year, I address to Your Excellency in the name of all my distinguished colleagues, ambassadors, and other members of the diplomatic corps accredited to this beautiful and friendly country, as well as the members of the consular missions and representatives of the international organizations. Allow me, first of all, to express to Your Excellency our respectful and most sincere gratitude for your kind invitation this evening with the purpose to exchange reciprocally in the world year 2015, just at its very beginning. Shkëlqësia juaj, zot Buja Nishani, Presidenti i Republikës, të nderuar Ministri i Punëve të Jashtme, të nderuar Ministra dhe Deputet, të nderuar pjesëmarrës, zonja dhe zotëri, të dashur kolegë. Kam nderin dhe kënaqësinë e madhe dhe një herë në fillim të vitit të ri që t'ju drejtohem ju, shkëlqësia juaj, në emër të kolegëve të mi të nderuar, ambasadorëve dhe pjesëtarëve të tjerë të trupit diplomatik të akredituar në këtë vend të mrekullueshëm e miqësor, si dhe anëtarëve të misioneve konsullore dhe përfaqësuesve të organizmave ndërkombëtare. Më lejoni në fillim të shpreh shkëlqësisë suaj mirënjohjen tonë më të sinqertë dhe respektin për ftesën në këtë mbrëmje, me qëllim që të shkëmbejmë urimet tona më të mira dhe përgëzimet e veçanta për vitin e ri 2015 në këtë atmosferë të ngrohtë të këndshme, pikërisht në fillimin e tij. We like to see in this significant gesture your goodwill and firm determination to facilitate day by day our special and very responsible mission in this country, in order to continue our friendly, constructive dialogue and mutual cooperation. I am sure that all my colleagues have already sent personally to Your Excellency their season greetings. Now, on their behalf, I wish to renew in a family way our most sincere and heartfelt best wishes of good health, happiness, prosperity, and peace for the entire new year 2015 and beyond. Në këtë gjestë të rëndësishëm, dëshirojmë të shikojmë vullnetin tuaj të mirë si dhe vendosmërinë e palëkundur për të na lehtësuar ditë pas dite misionin tonë tepër të veçantë dhe të përgjegjshëm në këtë vend, në mënyrë që ne të vazhdojmë dialogun tonë miqësor dhe konstruktiv, si dhe bashkëpunimin e përbashkët. Jam i sigurt se gjithë kolegët e mi ju kanë dërguar personalisht shkëlqësia juaj, urimet e tyre me rastin e festave të fundvitit. Tani, në emër të tyre, dëshiroj të ripërsëris ato urimet sinqerta dhe të përzemërta, si të ishim një familje. Përshëndet të plot, lumturi, begati dhe paqe përgjatë vitit të ri 2015 dhe për mëtej. Your Excellency, one of the best wishes we like to share with everybody at the opening of each new year is peace. And it is not difficult to understand the reason why. All of us are well aware that without peace, it is not possible for individuals, families, communities, and even nations to enjoy the other good wishes we sincerely use to mention in our greeting cards. All of those wishes, one after another, or all together, suddenly disappear. Peace, true peace, is a fundamental right of human beings and communities, and at the same time, the necessary precondition for individuals and communities to freely enjoy the other fundamental rights. Indeed, without peace, even the right to live, to freedom, to education, to work, and so on, are at risk or disappear. Peace is the most precious and necessary gift to live according to the human dignity. It is like the oxygen to breathe. Shkëlqësia juaj, njëri prej urimeve tona më të mira që duhet ta ndajmë me çdo në këtë fillim të vitit të ri është paqja. Dhe për këtë nuk është e vështirë të gjendet arsyeja.
Të gjithë ne jemi të ndërgjegjshëm se pa paqe nuk do të ishte e mundur për individët, familjet, bashkësitë, madje edhe për kombet të shijojnë e të gëzojnë urimet e tjera të mira që ne sinqerisht i përmendim nëpër kartolinat tona. Që të gjitha ato urime njëri pas tjetrit ose që të tëra bashk, pa pritur e pa kujtuar mund të shtuken. Paqja, ajo e vërteta, është e drejta thelbësore e qenieve njerëzore dhe e bashkësive. E në të njëjtën kohë, parakushti i nevojshëm për individët dhe bashkësitë që të gëzojnë lirshëm të drejtat e tjera thelbësore. Dhe me të vërtetë, pa paqe, edhe e drejta për të jetuar, liria për të arsimuar, për të punuar e kështu me radhë, rrezikohen ose zhduken. Paqja është dhurata më e çmuar dhe e nevojshme për të jetuar në përputhje me dignitetin njerëzor. Ajo është një lloj si oksigjeni që na nevojitet për të marrë frymë. Pope Francis, in his annual address to the members of the diplomatic corps accredited to the Holy See 2 days ago, remembered that on August 6, 1945, this year the world will celebrate the 70th anniversary, humanity witnessed one of the most horrendous catastrophes in its history. For the first time, in a new and unprecedented way, the world experienced the full potential of man's destructive power. From the ashes of that immense tragedy, which was the Second World War, there arose among the nations a new will for the dialogue and encounter, which inspired the United Nations organization. 50 years ago, the first Pope to visit the United Nations headquarters, Paul VI, noted in his address to the General Assembly that the blood of millions, countless unheard of sufferings, useless massacres, and frightening ruins have sanctioned the agreement that unites you with an oath that ought to change the future of the world. Never again war. Never again war. It is peace, peace that has to guide the destiny of the nation of all mankind. Papa Francesku në fjalimin e tij të përvitshëm drejtuar anëtarëve të trupit diplomatik të akredituar në Selinë e Shenjtë disa ditë më parë, më 12 janar, rikujtoi se më 6 gusht të vitit 1945 dhe këtë vit bota do të përkujtojë 70 vjetorin e kësaj ngjarje, njerëzimi u bë dëshmitar i njërës për katastrofeve më të tmerrshme në historinë e vet. Për herë të parë, në një mënyrë të re dhe të pajetuar më parë, bota përjetoi forcën e fuqisë shkatruese të njeriut. Nga hirja e saj tragjedie të pamatë, që ishte lufta e dytë botërore, shumë kombe u ringritën me një vullnet të ri për dialog dhe piktakim që frymëzoi edhe krijimin e Organizatës Kombeve të Bashkuara. 50 vite më parë, Papa i parë që vizitoi Selinë e OKB-s, Pali i 6, vuri në dukje në fjalimin e tij drejtuar Asamblesë së Përgjithshme se në dritën e gjakut të miliona njerëzve, vuajtjeve të panumërta e të padëgjuara, masakrave të panevojshme dhe rënojeve frikësuese që kanë kurorzuar marrëveshjen mes jush, e cila ju bashkon në përbetimin për të ndryshuar të ardhmen e botës. Kurrë më luftë, asnjëherë më luftë, është paqja ajo që duhet udhëheq fatin e kombeve të mbar njerëzimin. The main purpose was precisely that, to avoid war, any war in the future, and to build a new era of true and lasting peace for the whole mankind, based on truly solid foundations. The Declaration of Human Rights, signed by each member of the United Nations, reminds us that true peace must be based on a sense of untouchable dignity of the human person, from which arise inviolable rights and corresponding duties. Qëllimi kryesor ishte pikërisht ai, të shmangej lufta, çfarë do lloj lufte në të ardhmen dhe të ndërtojë një epokë e re paqe të vërtetë dhe të qëndrueshme për mbar njerëzimin, mbështetur në themele vërtet të forta. Deklarata e drejtave të njeriut e nënshkruar nga secili vend antar i OKB-s na kujton se paqja e vërtetë duhet mbështetet në një ndjenjë të paprekshme të dinjitetit të njeriut, nga e cila do të ngrihen të drejtat e pacënueshme dhe përgjegjësitë, si dhe detyrat përkatëse. On the 25th declaration, on the anniversary of the declaration, Pope Paul VI, in his message for the Day of Peace entitled just The Promotion of Human Rights, The Way to Peace,
wrote, quote, "This event interests all men, individuals, families, groups, associations, and nations. No one must forget or neglect it, for it calls all of the fundamental recognition of the full dignified citizenship of every man on earth. From such recognition springs the original title of peace, in order that man may be guaranteed the right to live, to liberty, to equality, to culture, to the enjoyment of the benefits of civilization, to personal and social dignity. Peace is necessary. When peace loses its equilibrium and efficiency, human rights become precarious and are compromised. When there is no peace, right loses its human stature. Moreover, when human rights are not respected, defended, and promoted, when violence is fraud is done to man's unalienable freedoms, when his personality is ignored or degraded, where discrimination, slavery, or intolerance prevail, there true peace cannot be. Peace and rights are reciprocally cause and effect, the one of the other. Me rastin e 25 vjetorit të deklaratës, Papa Pali VI në mesazhin e tij për ditën e paqes të emërtuar promovimi i drejtave të njerëzit, rruga drejt paqes, shkroi, dhe këtu po citoj, kjo ngjarje u intereson të gjithë njerëzve, individëve, familjeve, grupeve, bashkimeve dhe kombeve. Askush nuk duhet harroj apo ta nëpërkëmb atë, sepse ajo u bën thirrje të gjithëve për njohjen dhe pranimin e qytetarit me dinjitet të plotë të çdo qenie njerëzore mbi tokë. Dhe nga ky pranim rrjedh dhe emërtimi origjinal i paqes, në mënyrë që njeriu t'i garantohet liria, shijimi të mirave të civilizimit, kulturës, të arsimimit për dinjitet personal dhe shoqëror. Paqja është e nevojshme. Kur paqja humbet ekuilibrin dhe efektshmërinë e vet, të drejtat e njeriut bëhen pavlera dhe komprometohen. Aty ku nuk ka paqe, e drejta humbet staturën e vet njerëzore. Mbi të gjitha, kur nuk respektohen të drejtat e njeriut, kur nuk mbrohen dhe kur nuk promovohen, kur dhuna apo ileja bëhet në dëm të lirive të patjetërsueshme të njeriut, kur personaliteti i tij nëpërkëmbet apo vlerësohet, kur diskriminimi, skllavëria apo mungesa e tolerancës mbizotrojnë, atëherë nuk mund të ketë paqe të vërtetë. Paqja dhe drejtat e njeriut përbëjnë reciprokisht shkakun dhe pasojën, njërin dhe tjetrën. Peace, true peace will never be and grow without a hunger and thirst of truth, justice, love, and freedom. It will never be alien to considerations of the common good, and it will lead to the generosity of forgiveness and reconciliation. At the same time, peace will never forget the effort that has to be made in order to defend the weak, to help the poor, to promote the cause of the lowly. Peace as a fundamental right and duty is possible, yes, but we know that its construction and maintenance at personal, local, national, and international level requires, besides the proper and adequate instruments, always updated, the sincere, generous, and continuous goodwill, commitment, and collaboration of all the subjects, the true peacemakers, the true peacekeepers, working together. Paqja e vërtet nuk do të jetë kurrë dhe nuk do të rritet pa urinë dhe etjen për të vërtetën, drejtësinë, dashurinë dhe lirinë. Ajo nuk do të jetë kurrë e huaj për konsiderata ndaj së mirës së përbashkët dhe do të çojë në bujarinë e faljes dhe pajtimit. Në të njëjtën kohë, paqja nuk do të harrojë asnjëherë përpjekjen që duhet bërë në synimin për të mbrojtur të pafuqishmin, për të ndihmuar të varfrin, për të promovuar çështjen e atyre që janë në përkëmbur. Paqja si një e drejtë detyrim thelbësor, por ne e dimë se ndërtimi dhe mirëmbajtja e saj në nivel vetjak, vendor, kombëtar dhe ndërkombëtar kërkojnë përveç instrumenteve të përshtatshëm dhe të volitshëm që duhen përditësuar nga herë, edhe vullnetin e mirë, sinqert, bujare të vazhdueshëm, për kushtimin dhe bashkëpunimin e gjithë subjekteve të përfshira që mundësuesit e vërtet të paqes të punojnë me shoqëshoqin.
In our days, while the tragic experience of the Second World War recedes into history, we unfortunately have to record the reappearance of a spirit of rivalry between the nations, as well as in the political dialectic of society. The alarming escalation of the violence, the spreading of the ferocious terrorism at world level, and the multiplication of devastating wars in various regions of the world, even on European soil, showed that the peace was still very fragile. Në ditët tona, ku përvoja tragjike e luftës së dytë botërore rrënjoset në histori, fatkeqësisht ne po shënojmë rishfaqjen e frymës së rivalitetit mes kombeve, si dhe dialekteve politike të shoqërisë. Rritja alarmuese e dhunës, përhapja e egër e terrorizmit në shkallë botërore, si dhe shumë fishimi i luftrave shkatruese në rajonet të ndryshme të botës, madje edhe në truallin e Evropës, tregojnë se paqja mbetet ende shumë e brisht. Therefore, it is absolutely necessary and urgent to wake up and, putting aside the internal quarrels, join all the forces available to accelerate the process of progressive construction of peace, keeping in mind that peace is one. It is a precious value, sans frontières. The strong reaction of the world to the horrendous act of terrorism recently perpetrated in Paris is indicative of the absolute determination of governments and peoples to defend the principles and values, freedom and right of expression, which belong to the essence of their cultural identity and civilization. Liberté, equalité, but also fraternité. This makes reference to the deep family bonds, the humankind as the great human family, where all members share the same fundamental rights and duties, where all have the same dignity as brothers and sisters, and deserve to be treated equally, perhaps more carefully those who are weaker. Unfortunately, for millions of people, including many innocent girls and boys, things are not like that. Fraternité, brotherhood, this is just the theme that Pope Francis has chosen for the Day of Peace last year and this year too. No longer slaves, but brothers and sisters, in which all men and women of goodwill, individuals, families, communities, public institutions, governments and international organizations are invited to join efforts and share serious commitment to ending the many forms of modern slavery, still present and active in the world of today. This shameful plague of our days constitute a grave offense to the human dignity and a serious risk to the peace. Reagimi fuqishëm i botës ndaj veprimeve të tmerrshme të terrorizmit që ndodhen në Paris kohët e fundit janë tregues të vendosmërisë absolute të qeverisë dhe popullit për të mbrojtur parimet dhe vlerat të lirisë së fjalës dhe të shprehjes që i përkasin thelbit të identitetit kulturor dhe qytetërimit. Liri, barazi, por edhe vllazëri. Kjo ka të bëjë me lidhjet e thella të familjes, të njerëzimit mbar si familja e madhe njerëzore, ku të gjithë pjesëtarët ndajnë të drejtat e njëjta e thelbësore, si dhe detyra, ku të gjithë kanë të njëjtin dinjitet si vëllezër dhe motra dhe ku meritojnë të trajtohen një vlefshëm, mbas edhe më me kujdes ata më të dobtit. Fatkeqësisht, miliona njerëz duke përfshirë dhe vajza dhe djemt pafajshëm, gjërat për ta nuk janë të tilla. Vllazëria. Kjo është tema që Papa Francesku zgjodhi për ditën e paqes vjet, por që zgjodhi sërish të njëjtën temë dhe për këtë vit. Jo mos klever, por vëllezër dhe motra, ku të gjithë burrat dhe gratë me vullnet të mirë, individët, familjet, bashkësitë, institucionet publike, qeveritë dhe organizatat ndërkombëtare ftohen të bashkojnë përpjekjet dhe të ndajnë përkushtimin serioz për të dhënë fund formave të ndryshme dhe të shumta të sllavarisë moderne, të pranishme dhe aktive në botë sot e kësaj dite. Kjo murtaje turpshme e ditëve tona përbën një shkelje të rëndë të dinjitetit njerëzor, si dhe një rrezik serioz ndaj paqes.
Your Excellency, Albania on June 2014 fulfilled its legitimate aspiration, receiving at last the European Union candidate country status. The news was celebrated by all Albanian citizens inside the country and abroad with immense joy and satisfaction. We too, who had accompanied closely the long process, joined Albania in those moments of joy and heartily expressed our congratulations for that important step given in the right direction towards the complete integration in the European Union. Shkëlqësia juaj në qershor 2014 Shqipëria përmbushi aspiratën e saj të ligjshme, duke përfituar më në fund statusin e vendit kandidat. Lajmi u festua nga mbar qytetarë shqiptar në vend dhe jashtë tij, me gëzim dhe kënaqësi të pamatë. Edhe ne që kemi shoqëruar nga afër procesin e gjatë, ju bashkuam Shqipërisë në ato çaste nga zëllimi dhe përzemërsisht shprehim urimet tona për atë hap të rëndësishëm në drejtimin e duhur drejt integrimit të plot në Bashkimin Evropian. We know that important challenges still remain ahead, and it will be necessary a more constructive dialogue and cooperation among the political actors and parties, as well as among the Albanian civil society as a whole, in order to reach the consensus needed to build together the new Albania ready to become integrated in Europe, without losing its characteristic religious and cultural identity. Once inside, this should be the Albanian most precious gift to Europe. Përpara mbeten sfida të rëndësishme dhe për këto është i nevojshëm një dialog më konstruktiv dhe bashkëpunim ndërmjet aktorëve politik dhe partive, si në mes të shoqërisë civile shqiptare në tërësi, me qëllim arritjen e konsensusit që duhet për të ndërtuar së bashku një Shqipëri të re, të gatshme për të integruar në Evropë, pa humbur identitetin e saj karakteristik fetar dhe kulturor. Sa po t'jeni anëtarësuar, kjo do të përbënte dhuratën më të vyer shqiptare për Evropën. I conclude with the words of Pope Francis during his memorable visit to Albania on September 21, 2014, underlining the peaceful coexistence and collaboration that exists among followers of different religions, the climate of respect and mutual trust between Catholics, Orthodox, and Muslims in this country is a precious gift to the country. This is something of value which needs to be protected, said the Pope, and nourished each day by providing an education which respects differences and particular identities, so that dialogue and cooperation for the good of all may be promoted and strengthened by mutual understanding and esteem. It is a gift which we need to implore to God in prayer. May Albania always continue to walk this path, offering to other countries an inspiring example. Po e mbyll me fjalët e Papa Francesku gjatë vizitës së tij të paharrueshme në Shqipëri më 21 shtator 2014, cili nënvizoi bashkëjetesën paqësore dhe bashkëpunimin ekzistues mes ndjekësve të feve të ndryshme. Klima e respektit dhe besimi i përbashkët mes katolikëve, ortodoksëve dhe muslimanëve është një dhuratë e vyer për vendin. Kjo është diçka e çmuar që ka nevojë të mbrohet dhe të ushqehet çdo ditë duke dhënë një mësim që respekton identitetet e ndryshme dhe të veçanta, në mënyrë që dialogu dhe bashkëpunimi për të mirën e të gjithëve të promovohet dhe të forcohet nga mirëkuptimi dhe vlerësimi. Është një dhuratë për cilën ne duhet i falemi Zotit në lutjet tona, në mënyrë që Shqipëria të vazhdojë të ecë në këtë shteg duke u ofruar vendeve të tjera një shembull frymëzues. Your Excellency, I would like to conclude renewing in the name of all my colleagues our most sincere best wishes of good health, prosperity and peace to Your Excellency, to the government and the entire noble people of Albania. Përshëndetje, ngësuar vitin e ri. Faleminderit. Shkëlqësia juaj dëshiroj të përfundoj duke ripërtëritur në emër të kolegëve të mi urimet tona më të mira të sinqerta, përshëndet të mbar, begati dhe paqe për shkëlqësinë tuaj, qeverinë dhe për mbar popullin fisnik të Shqipërisë. Përshëndetje gëzuar vitin e ri, faleminderit.
I nderuar Zoti Ministër i Punëve të Jashtme, i nderuar i dekani Trupit Diplomatik, shkëlqësia juaj nunci apostolik, të nderuar shkëlqësia ambasador, përfaqësues të Trupit Diplomatik, të nderuar deputet, të nderuar konsul i nderi, zonja dhe zotëri. Dëshiroj t'ju uroj mirëseardhjen dhe të lutem për një vit të ri të mbar për ju, për familjet tuaja dhe për të gjithë qytetarët e vendeve tuaja. Në këtë rast, më së pari më lejoni t'ju falenderoj sinqerisht për bashkëpunimin e ngushtë që patëm së bashku gjatë vitit të shkuar dhe të vlerësoj lart rezultatet e përpjekjeve tona të përbashkëta. Vendi im dhe qytetarët e vendit tim i vlerësojnë së tepërmi marrëdhëniet e mira që kemi me të gjitha vendet dhe institucionet që ju përfaqësoni. Ju, diplomatët, luani një rol me vlerë të jashtëzakonshme në forcimin dhe promovimin e këtyre marrëdhënieve. Përfitoj nga ky rast që t'ju siguroj edhe për vullnetin tim të palëkundur dhe për kushtimin maksimal ndaj thellimit të këtyre marrëdhënieve në të mirë të vendeve dhe popujve tanë. Takohemi sot në këtë ditë përshëndetjesh dhe urimesh, pasi kemi përjetuar fatkeqësisht një dramë të rëndë vetëm pak ditë më parë. Java që shkoi u shënua nga një ngjarje thellësisht tronditëse për një vend mik, një antare themeluese të Bashkimit Evropian, një kërcenim për lirinë dhe për çdo vend të lirë. Në një sulm barbar nga revistës satirike Charlie Hebdo, e që përshkallëzoi në një tjetër situatë fatkeqe pengmarrje, humbën jetën gazetar, polic dhe qytetar francez krejtësisht pafajshëm. Ky akt tehet i rënd, që u dënua me forcën dhe ashpërsinë më të madhe nga të gjitha autoritetet dhe populli shqiptar, buçiti si një kamban alarmi e përtej kufishme, jo vetëm sepse urrek të godiste një vlerë të paçmuar si liria, në zemër të një vendi shembull frymëzues të lirisë, por edhe sepse na rikujtoi edhe një herë të gjithëve se sa e brisht është bota në cilën jetojmë dhe se sa brenda e pranë nesh mund të jetë rreziku që na kanoset. Ndaj mesazhet e para që dua të ndaj me ju sot janë: së pari, solidaritet. Solidaritet me ambasadorin e Francës, si përfaqësues i një populli dhe vendi mik, aleat në NATO, antar të Bashkimit Evropian, në emër të shtetit dhe të gjithë popullit shqiptar, si dhe në emrin tuaj. Ne solidarizohemi me ju, zoti ambasador, jo vetëm me dhimbjen e madhe, por edhe në dënimin e prerë të akteve ekstremiste e terroriste si ai që goditi Parisin. Së dyti, një mesazh bashkimi rreth vlerave më të larta njerëzore, veçanërisht ndaj lirisë. Lirisë së shprehjes, lirisë së besimit, që na mbledhin në një bashkëjetesë të domosdoshme, njohje,
mirëkuptimi, respekti dhe pranimi ndaj njëri tjetrit. Pjesëmarrja dhe ecja krah për krah e përfaqësuesve të besimeve fetare islame dhe të krishterë të Shqipërisë në marshimin e paqes në Paris ishte një mesazh modest, simbolik, pikërisht e asaj që mundi të ringjallë e bashkoi liria në Shqipëri, edhe pas vuajtjes të patregueshme nga një regjim barbar 50 vjeçar, atë që ne arritëm vllazërimin fetar. Së treti, një mesazh bashkëpunimi të gjithëanshëm për të identifikuar, kuptuar e luftuar më mirë rrezikun që na shfaqet në forma gjithnjë të reja dhe sfiduese, por që së bashku mund të parandalohet vendosmërisht, më shpejt, më lehtë e me sukses. Edhe viti që lan pas ka qenë një vit i mbushur me sfida për paqen, sigurinë dhe vlerat njerëzore, duke sjellë nevojën për një përgjigje më të shpejtë e të koordinuar. Shqipëria u rreshtua në krah të aleatëve, njëkohësisht partnerit të saj strategjik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, në përballjen e këtyre sfidave, qoftë ndaj të vetë shpallurit ISIL, qoftë ndaj terrorizmit, radikalizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, e udhëhequr nga respekti për liritë dhe të drejtat themelore, zbatimi i ligjit dhe bashkëpunimit ndërkombëtar. Zonja dhe zotëri, antarësimin tonë në NATO dhe perspektiven europiane të vendit, më shumë se çdo gjë tjetër, i kemi parë dhe i shohim si përgjegjësi. Duke besuar e qëndruar për vlerat më të larta, që mishërojnë sot këto dy familje të mëdha, ne kemi kundërshtuar aneksimin e paligjshëm të Krimes nga Federata Ruse, dhe kemi mbështetur integritetin territorial dhe sovranitetin e Ukrainës, ashtu sikurse qëndrojmë për mbrojtjen e politikës së dyreve të hapura, edhe për vendet e tjera që aspirojnë antarësimin në NATO, përfshirë fqinjet tanë Malin e Zi dhe Maqedoninë. Zgjerimi i mëtejshëm i kufirit të NATO-s brenda rajonit ton prodhon më shumë siguri e stabilitet për secilin nga vendet tona, për gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe Europën në tërësi. Padyshim, ngjarja më e spikatur për Shqipërinë e shqiptarët ishte ajo e qershorit, kur Shqipëria meritoi statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian, duke hedhur një hap cilësor përpara në procesin jo të lehtë të integrimit evropian. Duke ju përcjell edhe një herë ju, dhe nëpërmjet jush qeverive, institucioneve dhe popujve që ju përfaqësoni, mirënjohjen dhe vlerësimin për mbështetjen e ndihmën e pakursyer në përmbushjen e kësaj ambicie, dëshiroj t'ju garantoj se integrimi evropian mbetet pa lëkundur e vetmja alternativë e të ardhmes së Shqipërisë. Integrimi evropian ka qenë kurdoherë zgjedhja e klasës politike dhe qytetarëve shqiptar, dhe jo një vendim i imponuar nga rrethanat dhe kushtet. Dhe si një vendim politik që buron e frymëzohet nga mbështetja plebiscitare, kërkon angazhim e përkushtim politik për përmbushjen e kritereve të Kopenhagës. Në këtë optik, vendosja e shtetit ligjor sot e gjithë ditën
Maturimi në politikë bërje në standardin europian dhe angazhimi më civil janë sfidat sa të hershme aq dhe kokëforësisht aktuale të vendit tonë. Është jo vetëm pritshmëria ime apo juaja, por është një domosdoshmëri që viti 2015 të shënoj një pikë kthese në drejtim të ndërtimit të një kulture politike më bashkëpunuese e konsensuale, në shërbim të qytetarëve shqiptar dhe procesit të integrimit europian të vendit. Nga ana tjetër, përqendrimi në plotësimin e 5 prioriteteve të përcaktuara nga Komisioni Evropian për Shqipërinë do të jenë në qendër të vëmendjes sime si Presidenti i Republikës dhe në krye të punëve të gjithë aktorëve të tjerë shtetëror dhe jo qeveritar. Ndërto, nuk do të rresht e as hezitoj së theksuari se përparësia absolute duhet të ketë reforma në drejtësi, për ta sjellë sistemin tonë të drejtësisë në cilësinë europiane, të shërbimit ndaj qytetarëve dhe të parimit të së drejtës. Rezultatet e zgjedhjeve të vitit kaluar për Parlamentin Evropian dhe rritja e skepticizmit ndaj zgjerimit të Bashkimit Evropian nuk duhet të përdoret as për të justifikuar dhe as për të dekurajuar vazhdimin e punëve që kemi përpara. Hapja sa më parë e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian është hapi tjetër cilësor që na çel derën për të ecur në korridorin e gjatë të reformave edhe më të thella, e ndoshta më të dhimbshme, por të domosdoshme për të bërë pjesë e familjes europiane. Këtë mesazh nxitës e inkurajues na e transmetoi qartësisht Bashkimi Evropian. Nisur në samitin e presidentëve në Dubrovnik, e përvijuar me atë të kryeministrave dhe ministrave të jashtëm e të ekonomisë në Berlin, kancelarja Merkel, me dakordsinë e plotë të Bashkimit Evropian, na rikonfirmoi perspektivën e qartë europiane që ka Shqipëria dhe i gjithë rajoni i Ballkanit Perëndimor. Ky takim gjatë këtij viti do të mikpritet bujarisht nga Austria, ku vendet e rajonit gjithsecili e të gjithë bashk do të ballafaqojnë zbatimin e agjendës Berlinit, me synim jo vetëm për shpejtimin e proceseve integruese europiane, por edhe rritjen gjithnjë më shumë të bashkëpunimit efikas rajonal. Ajo që mbetet pjesa thelbësore e këtij procesi është angazhimi, përkushtimi dhe veprimi i pandalshëm i shoqërisë shqiptare dhe aktorëve të saj në përmbushjen e standardeve të kërkuara. Jam i bindur dhe dëshiroj t'ju konfirmoj edhe juve se shqiptarët nuk do të lodhen kurrë në këto përpjekje dhe në këtë rrugtim. Zonja dhe zotëri, Shqipëria do të kryesojë në vijim të 6-mujorit të parë të vitit procesin e bashkëpunimit të Europës Juglindore, ku pas miratimit unanim gjatë samitit të kaluar të Bukureshtit, Kosova do të marrë pjesë me të drejta të plota dhe të barabarta në këtë iniciativë. Presidenca shqiptare e bashkëpunimit të Europës Juglindore synon forcimin e mëtejshëm të bashkëpunimit dhe në bashkërendim të ngushtë me Bashkimin Evropian, të zhvillojë mëtej projektet e përbashkëta rajonale. Shqipëria dhe shqiptarët besojnë dhe mbështesin fuqishëm në mënyrë plebiscitare projektin europian dhe euro-atlantik të rajonit.
Politika jashtme e Shqipërisë dhe institucioneve të saj e konsideron si përparësi ruajtjen dhe konsolidimin e marrëdhënieve të fqinjësisë mirë me të gjitha vendet e rajonit. Kjo përparësi afatgjatë ndihmon krijimin e vizioneve dhe përmbushjen e strategjive konkrete për maksimalizimin e bashkëpunimit politik, ekonomik, kulturor, arsimor e tjerë me vendet e rajonit, por edhe më gjerë. Politika jonë e fqinjësisë mirë dhe bashkëpunimit rajonal shoqërohet me avokaturën e përhershme në mbrojtjen dhe promovimin e të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni, Maltëzi, Luginën e Preshevës dhe kudo ndodhen ata. Në këtë kontekst, bashkë me urimet më të mira për kryerjen me sukses të presidencës sërbe të OSBE-s, shpresoj që në përmbushjen e prioriteteve të saj dhe promovimin e standardeve ndërkombëtare, Serbia të reflektoj edhe në raport me shqiptarët e Luginës së Preshevës, veçanërisht në drejtim të përmirësimit të kushteve ekonomike dhe të drejtave të tyre përfshirë në arsim, shëndetësi, infrastrukturë e tjera. Edhe vizita e kryeministit shqiptar në Beograd ishte një hap përpara në këtë drejtim, si dhe në dobi të zhvillimit të mëtejshëm e pa paragjykim të marrëdhënieve dypalëshe dhe shpresoj që ajo të materializohet sa më shpejt në akte konkrete midis dy vendeve. Ne mbetemi të bindur po ashtu se zbatimi i plot dhe i shpejt i marrëveshjes së Ohrit është kusht i domosdoshëm për stabilitetin e qëndrueshëm të Maqedonisë, konsolidimit të demokracisë dhe shtetit së drejtës, si dhe për të përmbushur dhe vënë në jetë të drejtat e shqiptarëve atje. Ne mbetemi të vendosur në kursin që kemi ndjekur për zhvillimin dhe thellimin e mëtejshëm të marrëdhënieve dypalëshe me të gjitha vendet e rajonit. Kosova tashmë ka rritur prezencën dhe njohjet e saj ndërkombëtare, qoftë në marrëdhëniet dypalëshe, qoftë në ato shumëpalëshe. Ne do të vazhdojmë të mbështesim fuqishëm pjesëmarrjen e saj me të drejta të plota në të gjitha forumet dhe organizatat rajonale dhe ndërkombëtare, duke besuar se kështu i kontribuojmë vetëm për çimentimin e sigurisë, stabilitetit dhe zhvillimit rajonal. Ne i ftojmë të gjitha vendet që nuk e kanë njohur ende Kosovën, të përqafojnë sa më parë këtë realitet të pakthyeshëm si një kontribut të çmuar në përparimin e Kosovës dhe paqëtimin dhe ripajtimin në rajonin tonë. Po kështu, do të vazhdojmë të mbështesim vijimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, si dy shtete të pavarura dhe sovrane, me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian dhe të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe zbatimin e plot të marrëveshjeve të arritura dhe të tjera që do të arrihen në këtë dialog. Shkëlqësi ambasador. Kjo pjesë e Evropës, ku ndodhet edhe vendi im, ka bërë hapa pozitiv të konsiderueshëm në drejtim të bashkëpunimit rajonal, integrimit evropian dhe pasurimit të gjeopolitikës së Ballkanit perëndimor. Procesi i Bërdo Briunit në formatin 8+, po i shërben jo vetëm forcimit të bashkëpunimit mes vendeve në rajon, por edhe lehtësimit të procesit të integrimit të tyre europian sipas meritës. Vendet tona po punojnë së bashku me fqinjet tanë në Bashkimin Evropian për implementimin e korridorit Adriatiko-Jonian. Sfida jone e përbashkët është të punojmë ngushtësisht përmes komunikimit të vazhdueshëm, përmes promovimit të kulturës dhe virtyteve më të mira të popujve dhe vendeve tona,
për të rrënjosur çdo ditë më shumë mirëbesimin tek njëri tjetri. Të nderuar të ftuar, shumë miq e kanë vizituar Shqipërinë gjatë vitit që lan pas. Unë pata nderin e veçantë të mirëpres në Tiranë Presidentin e Republikës Italiane Giorgio Napolitano, Presidentin e Republikës së Bullgarisë Rosem Plevnjenjev, Presidentin Federal të Austrisë Heinz Fischer, Patriarkun Ekumenik Bartolomeu I Parë, Presidentin e Komisionit Evropian Jose Manuel Barroso, të cilët me mesazhet e tyre kanë lënë shenjë e mbres si në marrëdhënie dypalçe, ashtu dhe në kujtesën historike të vendit. Por, do doja të veçoja vizitën që Ati I Shenjtë, Papa Francesku, zgjodhi të bëjë në Shqipëri. Jo thjesht, sepse Shqipëria ishte vendi I zgjedhur për çeljen e takimeve papnore me Europën, por për thellësinë dhe jehonën e pashuar të mesazheve dedikuar ne, shqiptarve, e përmes nesh, edhe për të gjithë botën. Duke I bërë eko forcës dhe rezistencës së treguar nga populli shqiptar në kohë vuajtjesh, e gjallërisë së sotme rinore, Papa Francesku e cilësoi Shqipërinë si një pasuri për mbar kontinentin evropian, nga ku buron shpresa që duke jetuar në drejtësi, paqe dhe vllazëri, do të vazhdojmë të kemi një dëshmi mbreslëndse në marrëdhëniet mes pjesëtarëve të bashkësive tona fetare. Të nderuar të ftuar, një shtyllë qendrore në politikën tonë të jashtme përbën zhvillimi I mëtejshëm I marrëdhënieve dypalçe, duke thelluar marrëdhëniet me partnerët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, si dhe duke zgjeruar më tej bashkëpunimin me vendet e tjera mike e partnerët Shqipërisë, si dhe me vende me të cilat ndajmë histori e interesa të ngjashme. Përmbushja e plotë e detyrimeve të antarësimit në NATO, Organizatën e Kombeve të Bashkuara, Organizatën për Sigurinë dhe Bashkëpunimin Evropian, Këshillin e Europës, e të tjera organizata e aleanca ndërkombëtare dhe rajonale, është një shtyllë tjetër e rëndësishme e politikës së jashtme të Shqipërisë. Ndihma e vazhdueshme në sfera të ndryshme të zhvillimit të vendit nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian kanë qenë dhe mbeten determinuese në përparimin e mëtejshëm të Shqipërisë. Ne ju jemi mirënjohës për këto. Një falënderim të veçantë dëshiroj t'ju adresoj për ndihmën dhe kontributin e tyre, edhe vendeve të kontinentit aziatik, si Japonia dhe Kina, si dhe vendeve arabe të gjirit, të cilat kanë qenë mbështetëse të projekteve të veçanta të zhvillimit të infrastrukturës së vendit tim. Edhe një herë, dëshiroj të falenderoj të gjitha vendet që mbështetën zgjedhjen e Shqipërisë si antare e Këshillit të Drejtave të Njerëzit në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, duke ju siguruar për rolin aktiv të vendit tim në këtë këshill, duke promovuar vlerat më të mira të tolerancës, harmonisë dhe respektit për tjetrin. Të nderuar të pranishëm, viti që po nisim është një vit me shumë sfida dhe sprova të forta për vendin tim. Reformat në ekonomi, në sistemin e drejtësisë, në sistemin shëndetësor dhe atë arsimor, lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, forcimi i institucioneve demokratike janë në qendër të interesit publik dhe qytetarëve tanë. Jam besim plot
se këto dhe të tjera do të përkthehen në përgjegjësi, angazhim, përpjekje dhe kontributet të gjithë aktorëve të shoqërisë sonë, politikës në përgjithësi, parlamentit, qeverisë, shoqërisë civile dhe kujdo tjetër dhe në bashkëpunim të pandërprerë me miqtë dhe partnerët tanë të mbërrijmë një stad më të përparuar edhe këtë vit. Ky vit përmban edhe dy simbolika të veçanta. 2015 shënon për ne shqiptarët 25 vjetorin e rrëzimit të diktaturës komuniste në Shqipëri, diktaturës më monstruoze në Europë, e cila e shkëputi Shqipërinë dhe shqiptarët për gati 5 dekada nga bota e qytetëruar dhe e civilizuar. E zhyti një popull të tërë në varfëri ekstreme dhe izolim të skajshëm. Ndali civilizimin, dënoi të drejtën për besim, tjetërsoi pasionin dhe koshiencën njerëzore. Përmes mos harresës dhe përkujtimit, ne evidentojmë dallimin e madh midis asaj që kemi vuajtur dhe asaj çka kemi arritur, si një inspirim i fortë për të shkuar përpara. Ky vit është viti i zgjedhjeve lokale, ku shoqëria, institucionet përgjegjëse dhe çdo qytetar do duhet të konfirmojë standardet dhe praktikat më të mira të demokracisë dhe lirisë. Shkëlqësia ambasador të nderuar të pranishëm. Duke përfituar nga ky rast, dëshiroj që ju të përcjellni krerëve të shteteve dhe institucioneve që përfaqësoni falënderimet më të sinqerta për bashkëpunimin, për mbështetjen dhe për mesazhet dhe urimet miqësore që na janë dërguar me rastin e festave të fundvitit. Duke ju falendruar për praninë tuaj, dëshiroj të ngrem së bashku një dolli për të gjithë ambasadorët dhe zonjat e tyre, për të gjithë përfaqësuesit e tjerë të trupit diplomatik dhe organizatave ndërkombëtare, për konsujt e nderit, për forcimin e miqësisë dhe marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe vendeve që ju përfaqësoni, për më shumë paqe e vëllazërim mes nesh dhe me njëri tjetrin, duke ju uruar nga zemra shëndet, lumturi dhe begati në familjet dhe vendet tuaja. Gëzuar.